Ne tapăm câtă, icăse! When the galaxy's attacked by a terrible foe, a true hero needs to find a way to go. To fight against this mysterious threat, to set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Școatie! Somewhere below you will fossilize, and the voice of my master can call you to the light. You can see Spectrum. Somewhere below you will fossilize, and the voice fighting in battle to save the galaxy. Pregătiți-vă pentru perpetuare. Dhe kjo është ajo që gjetëm, zoteri. Je zvarritës. Gina, më jep më shumë informacione. Zvarritësit janë një forcë kundështare për ndërhyjet e kategorisë 5 përcenuese në galaktikën hapsinore. Na duhet një asistencë për të qenë më i sigur të ekipi jonë. Nuk na nevojiten, zotri. Unë jam shumë i sigur që mund ta kem në dorë këtë me spektrovët e mi. Mbi të gjitha, ne nuk e dim sa na hyn në punë armët e ndërhyrje speciale. Nuk po mbështeten tek armët, Roland, është trajnimi dhe eksperjenca. Po pra, po dhe Roland, është... gjithmonë do të vazhdosh vetëm me taktësi të veçantë me fuqinë superiore, a nuk do të punosh me ata në lidhje me këtë? A? Ndoshta Anitja do më shumë stabilizim. Roland, zyrtarisht unë do të lejoj pajisjet për forca speciale mbi këtë hetim. Vazhdo me njëherë që të gjenë të dhënat armiku ton. E kuptova. Dhe gjithashtu do të cilë ekipin e forcave speciale. Ha? Gina, vazhdo për para të transmitosh të gjitha të dhënat e ka ta për këtë rast. Integroj gjetet e tyre në dosjen ton dhe kërkoj nga divizioni mjekësis ligjore të analizoj të gjitha të dhënat. Po, zotri. Zvarritësit.